për të furnizuar klientët e tyre me cannabis sativa, 21 vjeçari Erlis Puçi dhe 24 vjeçari Laugjet Nuredini përdorin si kamuflim motorin e picave. Hyj fundit ishte administratori një fast foodi në rrugën Ali Shefqeti në zonën e Shkozës, ku në bashkëpunim me punëtorin e tij shpërndanin lëndë narkotike. Droga ndaj në doza dhe shite nga 21 vjeçari. Ndërkohë policia ka proceduar penalisht edhe një 23 vjeçare, bashkëjetuese në administratorit Nuredini, e cila dyshohet se fshinte lëndë narkotike. Nga policia e kryeqytetit u sekuestruan një sasi kokainë, kanabisi dhe një peshore elektronike. Ndërkohë 4 persona u arrestuan në Sarandë në tentativë për të trafikuar 9 kg kanabis drejt Greqisë. Në pranga ran Dritan Delishi, 35 vjeç, Litavit Laçi, 23 vjeç, Ylli Daç, 23 vjeç dhe Flori Bardhi, 37 vjeç. Policia thotë se kishte marrë informacione se ata do të synonin të kalonin drogën drejt Greqisë në kufirin e gjelbër në zonën e Konispolit. Hetimet vijojnë edhe për të identifikuar e arrestuar persona të tjerë të përfshirë në trafikun e drogës. Policia Shkodrës ka arrestuar 2 persona dhe ka shpallur në kërkim 2 të tjerë si të përfshirë në kultivimin e kanabis sativës. Të arrestuarit janë Nikolin Lami dhe Armando Nika, ndërkohë që 2 personat me iniciale GG dhe TV janë shpallur në kërkim. Në hetime 3 mujor të policisë Shkodrës u siguruan prova dhe fakte për përfshirjen e këtyre personave në aktivitet kriminal.